Edhe pse ditë pushimi, nxënësit e shkollës Besnik Sykja janë bashkuar nismës së Bashkisë së Tiranës për mbjellje pemësh. Kryetari i Bashkisë Erion Veliaj tha se synimi i nismës së ndërmarrë nga bashkia është që deri në vitin 2030 në kryeqytet janë mbjell 2 milionë pemë. Sa të ketë shira dhe të ketë mjaftueshëm lagështirë që të jetë sa mbjellja adaft, të shfrytëzojmë çdo ditë për të mbjellë qindra pemë tjera e për të siguruar që edhe këtë vit e kalojmë atë nivelin e 150 pemëve në vit, që ka qenë le të themi targeti për të mbulluar që të dalin në deri në 2030 të kemi mbjellë 2 milionë pemë në Tiranë. Veliaj ftoi të gjithë qytetarët e Tiranës që të japin kontributin e tyre për një qytet më të gjelbër dhe me më shumë oksigjen. Shumë pëllaj, gjykosh dikë që mbjell pemë, se kur je në divan, çdo gjë duket shumë lehtë. Edhe shumë pëllaj thjesht cinik kur je në karrige dhe je përpara internetit për t'i dhënë mend gjithë të dynjas. Të marrësh lopatën është një çik më vështirë. Fushatës së Bashkisë së Tiranës për mbjelljen e pemëve janë bashkuar mjaft personazhe të njohur, të cilët kanë zgjedhur që familjarëve të tyre t'u lënë një kujtim të veçantë në qytet.